të madhe publikimi i artikullit në New York Times. New York Times faktikisht është gazeta më e madhe në botë, më e madhe amerikane në një sens. Ajo ka rikthyer vëmendjen në aferën Rama me Gonigel, shkak është bërë vizita në Tiranë e kryebashkiakut tani më që do dalin nga arena, mund të them, dhe i diskredituar i New Yorkut Eric Adams. Një javë nga koha që ka mbetur në detyrë, ai do e kalojë në Shqipëri me ftesë të kryeministrit. Sipas gazetës amerikane, kryeministri shqiptar është një figurë kyçe në skandalin korruptiv me Gonigel i përmendur 3 herë. Unë do ta shmang sentimentin personal se si një lexues jo domosdoshmërisht jam në gjendje të nxjerr konkluzione me qasjen e New York Timesit, me mënyrën se si e kanë formuluar, pse është përmendur 3 herë me një lloj kokfortësie, çfarë nën kuptohet këtu dhe për të lexuar në një kuptim lexuesin amerikan, institucionet amerikane, lexuesi shqiptar, institucionet shqiptare, unë do të flas me Dritan Neshon, i cili është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ja ku është pra përshëndetje. Master Nesho Junior, që erdhe në shoh që ka një, nuk e di nëse është me diell, po me ditë e shoh që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për momentin. Pra, tani ka bërë dhe në Shqipërinë e zorshme për të reaguar, në një Shqipëri që praktikisht është në një letargji, ndoshta në një situatë fentanuleska, nëse do mund ta quajmë kështu, sepse ka një përgjumje të përgjithshme, një pamundësi për të analizuar atë që vjen. Si është lexuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si të rezulton ty, si e ke lexuar ti, çfarë përshtypje të ka bërë dhe editorialitet mbi editorialitet, çfarë ke kuptuar ti? Pa diskutim që kur New York Times i nxjerr një artikull të këtij profili që përpiqet të paktën 3 herë të thotë që tu ka diçka, një pikpyetje, një lidhje e dyshimt midis 2 aktorëve që kanë histori me korrupsion. Kjo është, domethënë, diçka mbase jo e pa precedent, po shumë e rrallë, po themi, për New York Times. Dhe në shumë aspekte artikulli përcakton 3 anët e kutisë dhe la anën e 4 që lexuesi ta mbylli kutinë dhe të bëj vendimin e tij ose të saj me atë që po bëhet. Po kjo është një vizitë shumë e çuditshme nga kryetari i Bashkisë Adams, i cili ka mbase 10 javë kohë si kryetari i Bashkisë së New Yorkut dhe zakonisht në pjesën e fundit mendohet për legasinë e tij, mendohet për të thelluar politikat e ndryshme që ai ka sjellë në jetë në qytetin e New Yorkut dhe të gjithë po pyesin pse kjo vizitë në Shqipëri, pse me ftesë të kryeministit shqiptar, cila është lidhja, dhe as zyra e zotit Adams, as zyra e kryeministit nuk ka dhënë një përgjigje konkrete që lë, domethënë, shumë njerëz të krijojnë pyetje të ndryshme për këtë marrëdhënie. Natyrisht që ka bërë një përshtypje shumë të madhe gjithë kjo periudha e një lloj leftizimi, pra të majtës agresive, e cila kuptoi që edhe ideologjia po troshitej, po mbi të gjitha ata nuk ishin para. Domethënë, konservatorët ishin pak të ashpër, po ishin të pasur. Në këtë rast, ata krijuan disa elemente ndihmëse shumë të dyshimta, jashtëzakonisht problematike, të cilat nuk kursyen pothuaj asnjëri. Domethënë që nga Sullivan, Jasha Monk e të gjithë të tjerët të nxehur janë larguar madje edhe nga gazetat forta si New York Times. Por dhe u duk sikur zoti Nesho, u duk sikur kryeministri Rama dhe mbështetësit e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është domethënë zonat Soros, Clinton, ndoshta Obama të pak, po Biden padyshim, që mbështesin një psikologji të caktuar agrapimi të opinionit publik e të përpunimit të opinionit publik, pra krijoi përshtypja sikur ja kishin hedhur me gazetat e mëdha, po më duket, ndoshta unë kam gabim, që me këtë artikull jashtëzakonisht impenjativ dhe të shkruar gati si me një lloj inati gazetaresk, nëse do mund ta themi kështu, kryeministri i Shqipërisë lexohet në një fizionomi
që ka mundur në një kuptim ta shmang deri tani. Përmendet 3 herë me Gonigal, përmendet jashtëzakonisht fort Shqipëria si një narkoshtet dhe përmendet padyshim zoti Rama dallueshëm dhe me emër tani. Çfarë mendon mund të ketë ndodhur në këto përplasjet e forta midis grupeve të interesit të pushtetit të Shtetit e Bashkuara të Amerikës me produktin në këtë rast të një artikulli shumë të fort, i cili mund të jetë fillimi i një dinamike krejtësisht pa kontrolluar nga të ashtu quajturit mjeshtra të propagandës së Tiranës? Shiko, unë nuk mendoj që këtu ka një prapasken politike për shkrimin e artikullit. New York Times i qëndron një gazetë e majtë dhe është nga paktet institucione që ka luftuar presidentin Trump dhe vazhdon ta luftojë, njësoj si për shembull po themi Universiteti i Harvardit, po janë shumë të pakta këto institucione. Këtu ka të bëjë me faktin që faktet janë fakte. Dhe që në indictmentin, në shkrimin nga investiguesit amerikan për McGonigal, emri kryeministrit shqiptar shfaqet 13 herë në 16 faqe. Ky është një fakt që nuk injorohet për çka se indictmenti nuk ishte për kryeministrin shqiptar, ishte për Charles McGonigal dhe abuzimet e pushtetit të tij si lider kundër inteligjencës të FBI-t, të FBI-s në Amerikë. Ky është një eveniment i paprecedent, ku ke liderin e një qeverie të një vendi aleat në NATO që komprometon rangjet më të larta të inteligjencës dhe të sigurimit të shtetit amerikan. Kjo gjë nuk qëndron, u kalua lehtazi në kohën e Bidenit, por republikanët kanë thënë dhe kanë komunikuar në mënyrë zyrtare që kjo çështje do të rihapet dhe do të riinvestigohet. Kjo është nga departamenti amerikan që merret me çështjet ligjore, Department of Justice, departamenti i drejtësisë dhe këto janë disa fakte që edhe New York Timesi nuk mund t'i mohojë. Kur për më tepër ke 2 aktorë që janë me çështje të hapura dhe janë investiguar thellë, atëherë kjo lexon si një film Hollywoodi që do të thënë cila është lidhja këtu midis këtyre 2 figurave, apo përpiqet mbase që kryeministri Rama të joshi Eric Adams të bëhet ambasadori i ri amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me që arsyeja pse ai ka dalë nga gara në qytetin e New Yorkut për kryetar bashkie të New Yorkut, është sepse presidenti Trump e ka shtyr për të bërë këtë gjë dhe në sondazhe ai është goxha i zbekt. Dhe dua të them për, domethënë, full disclosure që unë jam sondazhieri i ish-governatorit Cuomo dhe ne kemi qenë një nga arsyet pse po hapet fusha për të luftuar fenomenin e Zoran Mandanit, që është një ai e quajnë veten socialist demokrat, por është një komunist, por shumë i talentuar politikisht, një fenomen i stilit Obama, 33 vjeç, i cili ka rrezik të marrë kontroll të qendrës së kapitalizmit global, shtetin e New York. Dhe këtu ka shumë interesa, duke përfshirë liderat Partisë Demokratike, liderat Partisë Republikane, multimiliarderë që e kanë ndërtuar qytetin e New Yorkut, që mendojnë që kjo është diçka shumë e rrezikshme për qytetin. Prandaj këtu ka diçka që po brumoset, pa diskutim që po themi edhe për demokracinë shqiptare dhe për demokracinë amerikane është një gjë e mirë që forca investigative gazetareske New York Timesit po e ndjekët këtë gjë shumë afër dhe mbase do na surprizojnë edhe neve me disa fakte të reja që mbase nuk kemi arritur t'i gjejmë. Sepse pa diskutim po dalin shumë fakte për vizita në hemisferën perëndimore të kryeministrit dhe të njerëzve të lidhur me të, që kanë ngritur vetullat edhe brenda shtëpisë së bardhë, në një shtëpi të bardhë ku ai ka lidhjet e tija, por janë disa gjëra që nuk cënohen dot. Dhe siguria kombëtare amerikane është diçka që këtu merret në mënyrë shumë serioze. Janë disa mekanizma që janë më të gjëra dhe më të fuqishme edhe se sa vetë një vendim i përkohshëm i një presidenti ose një sekretari të shtetit. Zoti Neshë, faleminderit shumë për kohën edhe për mendimet. Ju falenderoj me gjithë zemër. Dashur televizionistë, apo folëm me Dritan Neshën,
i cili padyshim që është një nga njohësit më të mirë të komunikimit, të problematikave politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne nuk do t'i largohemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës sepse një njeri i ri i cili ka lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, quhet Robert Lul Gjuraj,